Aid Elkarni. Falenderoj ziliqartë tu. Zilia është fakt, nuk mohohet, por s'ka dyshim se zilia është fakt. Nuk mohohet sepse këtë të vërtetë ka pohuar Kurani dhe mësimet profetike dhe në të përfshihet edhe mësyshi, i cili është i vërtetë. Asgjë prej kësaj nuk refuzohet dhe nuk hidhet poshtë, por problemi është tek ndonjëri që e kaplojnë iluzione, obsesionet natyrës psikike dhe fillon të dyshojë se mos e kanë marrë mësysh dhe sa herë që dështon në diçka, ja hedh fajin ndikimit zilis dhe të mësyshit. E nëse dështon në veprimtarinë e tij, ai justifikohet se e kanë marrë mësysh. Nëse ngel në provimet e shkollës, ja vesh këtë dështim ndikimit të djajve njerëz sepse ai është genial. Por ja që armiqtë e tij abstrakte pengojnë atë nga suksesi. Kjo është një shtres njerëzishme të cilët edhe djalli qesh, ndërkohë që janë obsesionuar psikikisht dhe nuk ka ndonjë realitet në ta. Të mëdhenjtë e botës, musliman dhe jo musliman, arritën të bëhen yje dhe nuk jetuan iluzion. Shafiu, Ibn Tejmije, Alduni, Rushdiu, Sokrati, Einsteini, Newtoni, e detyruan historinë që ti përjetësoj emrat e tyre dhe nuk ankoheshin nga mësyshi dhe zilia. I pash të sukseshmit në shoqërinë tonë të cilët e kishin qarë udhën në ngjitje, duke pasur vetë besim edhe vetë qëndrim. Në fund, ja dolën në specializimet e tyre, kurse dështakët ranë në pusin e iluzioneve me argumentin se janë goditur nga zilia. Vetëm këta i zë, ndërsa yjet e vërtet nuk i zë ajo e keqe. Takova një student që kishte ngelur në një provim disa herë me radhë dhe e pyeta, cili është shkaku i kësaj? Më kanë zili, më tha. Vëlezrit e tu kanë arritur rezultate të shkëlqyera, i thash, kurse ti je i vetmi që ke mbetur me preteksin se të kanë pasur zili, ndërkaq arsye e vërtet është se ti i le librat, mungove në universitet, fjetë në klasë, humbe shënimet. Disa grave, Allahu u ka dhënë fare pak bukuri, kurse ato imbulojnë fytyrat para nënave, vëllezërve, baballarve, me arsyen e frikës nga mësyshi. Zot o zot, kurse ca gratë të tjera janë shtatzëna në muajin e fundit dhe kanë frikë të atregojnë gjysheve të tyre nga frika e mësyshit, a thua se do të lindin Halid ibn Velidin apo Salahuddin Ejubin, kurse e vërteta është se djalli polos me shumicën prej nesh, veçanërisht me të pa informuarit, kurse gjenit lozin me djallin dhe me të pa vërtetën dhe triumfojnë ndaj tij dhe korren sukses, sepse ata nuk u besojnë iluzioneve. Lutja ime për të obsesionuarit dhe të obsesionuarat është që të dalin nga qelia e përshpëritjeve mashtruese e të zbresin në mejdanin e punës, që të rehatohet bashkësia nga përhapje e sëmundjeve të tyre të mbështetura nga kotmendësia. Kur e pyes një të papunë, dështak të palvishëm, çke që rri kështu? Më thot, më kanë marrë mësysh. Po kush është ai budalla që të mori mësysh ty? Hm? E kush qenë ka ai që të paska pëlqyer? Si paska lënë gjenit dhe inteligentët dhe të paska synuar, tamam ty. Me pak fjalë, ne jemi viktime iluzioneve, nda ju lutem në lini të qetë me këto kotësina, dhe hiqni dorë prej tyre, braktisini këto mendime. Mbështetjuni Allahut, në qofë se jeni besimtarë të vërtetë.